Kryetari, kjo asamblea është vijimi i asaj të 2 marsit, po ndryshe nga ajo e para 2 javëve, kjo asamblea sotme është zgjedhore. Pra, punimet e sotme janë kryesisht kanë lidhje me procesin zgjedhor për president të ri të Federatës Shqiptare të Futbollit dhe anëtarët e komitetit ekzekutiv. Pra, këto do jenë 2 pikat e redit e ditës, pra, si që thashtë dhe në fillim, pra, kjo nuk është një asamblea re, por është vazhdimi asaj që është bërë me 2 mars. Pritet të njësë së shpeti dhe punimet të së pari të zgjidhet presidenti, pastaj antarat e komitetit ekzekutiv. Po, fakti që Armand Duka është ende i pezulluar nga detyra, ndikon në këtë proces? Jo, procesi është i lishëm sepse paditë për asamblen janë tërhequr. Pra, për vendimi i komitetit ekzekutiv që ishte pezulluar, që ishte në vendim gjykatë, është tërhequr. Ashtu dhe ai i komisionit të verifikimeve të mandateve. Kështu që ky proces nuk ka pezullimin nga detyra i Armand Dukës nuk ka të bëjë, sepse punimet e asamblesi drejton zëvëns presidenti dhe personat të tjerë të federatës, që nuk janë të pezulluar nga detyra. Kështu që asambleja, ashtu si që u zhvillua punimet me 2 mars, ashtu do të vazhdoj edhe sot me 15. Një nga kandidatët për president, Dritan Shako Hoxha, ka njoftuar se nuk do tjeti pranishëm. Aje ka cilësuar këtë asamble jo të liqme dhe bëri edhe thirje për bojkot në fakt. Apo vinë delegatët edhi, ndëse përfaqësuesit e UEFA-s, FIFA-s dhe të federatave fqinje? Atere, në punimet e para ishin në 43 vetë, pra me të përfajsuar, i plëcoj kurumi i nevojshë për të shvilluar asamble, pra nga 55 delegat që janë që duhet votojnë, me afton të jenë 28 dhe asambleja zhvillohet normalisht. Kështu që pavarësisht thirjes për bojkot të kandidatit Shako Hoxha, shumicat janë të pranishëm dhe asambleja dhe të vazhdoj punimet. Kandidati më tepër e quajti asamble të çuditshme se sa të paligjshme për faktin sepse akoma në gjykatat e Tiranës ka edhe padi dhe prokuroria vazhdon hetimet për shoqatat për zgjedhjet në shoqatat rajonale dhe në këtë aspekt Shako Hoxha e ka quajtur të paligjshëm sepse nuk janë përfaqësuar ashtu siç duhet shoqatat rajonale të futbollit që kanë gjithsej 26 delegatë. Sa i përket UEFA-s, është i madhi legjenda e futbollit polak Boniek, i cili është në cilësin e zëvëdhës presidentit UEFA-s dhe vjen për të vëzhguar punimet e kësaj asamblea. Pra, si thuash, UEFA e ka njohur këtë asamblea për deri sa sjellë vëzhguesit e vetë dhe do të monitorojnë procesin e sotëm zgjedhor. Gjithashtu, janë edhe dy presidentet e federatave respektive të Kosovës dhe të Maqedonisë së Veriut që përfaqësohet nga Agim Ademi dhe ai i Maqedonisë së Veriut që është poshqiptar. Faleminderit për raportimin e drejtë për drejtë. Lutem.